Ambijoka është financiar i diplomuar në Itali. Ka vendosur të rikthehet në Shqipëri dhe të investojë në fushën e konsulencës. Ndryshe nga shumëtërinë që zgjedhin të emigrojnë, ai mendon se Shqipëria ofron mundësi si të gjitha vendet e tjera europiane. Mjafton që të rinë të dinë të bëjnë zgjedhjet e duhura. Besoj se problemi më i madh tek të rinë çalon tek fakti për dy arsye. E para sepse janë njerëz që në radhë parë kërkojnë që zgjidhjen e problemeve ta gjejnë në aspektin kryesor nga qeveria dhe jo nga vetja, dhe dyta është edhe pak efekti i turmës. Pra, në përgjithësi, edhe unë vetë kam kaluar këtë lloj faze. Pra, në kur jemi në një moshë të vogël, shikon shokët e gjimnazit që duan shkojnë gjithë jashtë dhe nuk kthehen, automatikisht në subkonsciencë hyn edhe ajo pjesa që nuk ka më çfarë të bëjë në Shqipëri. Po besoj se çdo njeri zgjidhjen duhet ta kërkojë radhë parë ke vetja, të zgjerojë pak mentalitetin, të mundohet të zhvillojë pak më shumë vizionin për veten dhe pastaj ta gjejë problemin tek vendi. Për 26 vjeçari nuk ka qenë lehtë krijimi i një biznesi, por thotë se në një vend në zhvillim mundësitë nuk mungojnë. Të bësh biznes në Shqipëri për momentin është shumë e rëndësishme. Shqipëria është një vend në zhvillim, kështu që ky potencial që ka duhet të shfrytëzuar në maksimum. Faktikisht iniciativa për të vazhduar studimet jashtë dhe për të thyrë në Shqipëri ka qenë që para nisjes time. Pra që do të thotë unë ideti kam pas qarta, kam zgjedhur të vazhdoj studimet jashtë për pasur një mentalitet më të zhvilluar, për të marrë eksperjenca dhe know-how të një kulturë europiane. Sipas Instat në fund të vitit 2021, numërohen 118.627 ndërmarrje, duke shënuar një rritje me 1.1% krahasuar me vitin 2020. Pandemia solli gjithashtu një përmbysje të rregullave të tregtisë, duke i dhënë më shumë vlerë disa sektorëve që kanë qenë në hije. Për vitin 2021, sektorët më fitimprurës në ekonomi ishin pasurit e paluajtshme, shërbimi informacionit, ndërtimi dhe shërbimet profesionale. Ekspertët thonë se sipërmarrësit duhet të kuptojnë se çfarë duhet tregut dhe të mos e çojnë dëm investimin e tyre. Sot, rezultati apo suksesi një biznesi të ri është bazuar në kërkim dhe zbulim të hapësirës dhe mundësisë që të ofrohet në tregu. Nëse nuk e zbulon këtë hapësirë dhe mundësi dhe nuk e sigurin paraprake pas fazës së studimit apo hulumtimit, nuk e pse investon kot. Një sipërmarrës është një ekspert marketingu që dit lexon një bilanc. Një ekspert marketingu e di shumë mirë që për të patur sukses në biznesin e tij, për të ndërtuar një brand, duhet të shtojë vlerë tregut dhe të sjellë përfitime për klientët e tij. Dhe ky ekspert marketingu e di shumë mirë që kjo gjë nuk bëhet duke kopjuar kompanitë që janë tashmë në treg. Vitin që lan pas janë rreth 12.324 biznese që janë mbyllur, e ndërsa për këtë vit janë 2.200 biznese që kanë ulur shepenat.